Zgjohet Ilir Meta dhe i dërgon mesazhin e fortë opozitës: mos më detyroni të bëj punën tuaj. Presidenti i vendit Ilir Meta ka reaguar me anë të një prononcimi për mediat për situatën aktuale dhe politike në vendin tonë. Meta ka thënë se do të kryej të gjitha procedurat kushtetuese dhe nuk do të pengoj dekretimin e qeverisë. Jam i detyruar të respektoj kushtetutën, ka thënë ai. Motej i ka dërguar një mesazh opozitës duke i tërhequr vëmendjen që të mos sa detyrojnë të bëj punën e vet. Mos të pres as kush të bëj detyrat që u takojnë të tjerëve. Shpresoj që opozita të përmbush detyrat e saj që kuvendi të jetë funksional, ka thënë Meta.